Nuk ka mbetur thjesht një shaka fjala e kryeministrit Edi Rama kur vizitoi stadiumin e Shkodrës Floro Boriçi. Gjatë asaj vizite, kreu i qeverisë duke bërë një gjiro rreth rrotull stadiumit, deklaroi se një pjesë e objekteve të ndërtuara aty pranë duhet të prishen. Në fakt, shumë kush këtë thënie të shefit të ekzekutivit e mori edhe si batutë e momentit, bashkë me deklaratën fillimisht konfidenciale mes deputetëve e biznesmenëve sa i stadium mund të rikonstruktohet, gjë të cilën e premtoi më pas vetëm pas pak ditësh nga vizita në një dalje publike të tij. Sot pas disa kohësh, inspektoriati i ndërtimit i Nuk ka mbërritur në qytetin e Shkodrës. Inspektorët janë drejtuar aty ku ndodhet stadiumi Floro Boriçi. Nga sa mësohet, fillimisht ka nisur një evidentim i shpejtë të gjitha objekteve të ndërtuara viteve fundit që janë në afërsi të stadiumit. I Nuk ka kërkuar nga pronarët dokumentacionin e plotë për të parë se cilat ndërtesa janë me leje ndërtimi dhe kush nuk e ka lejen e ndërtimit, e po ashtu nëse ka ndonjë objekt që është në proces legalizimi apo jo. Të gjitha këto procedura ligjore, inspektorati i ndërtimit do t'i kryejë një kohë të shpejtë, dhe më pas, burime konfidenciale bëjnë me dije se të gjitha objektet që janë të ndërtuara në kundërshtim me legjislacionin, ka gjasa, ashtu siç ka deklaruar kryeministri Rama, që të shemben. Në fakt, ky aksion i Nuk për evidentimin pranë stadiumit Floro Boriçi duhet të kishte nisur që një javën e kaluar, por është shtyr për këtë javë. Ky aksion, ka sa besohet, nuk do të mbetet vetëm në kuadrin e inspektimeve dhe evidentimeve. Brenda këtij viti, pra gjatë muajit dhjetor, pritet që i Nuk, ashtu si edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, të nisë aksionin për prishjen e ndërtimeve pa leje dhe që janë në kundërshtim me ligjet në fuqi. Pjesë e këtij aksioni nuk do të jetë vetëm ndërtesat apo pallatet shumë kaqe afër stadiumit, por përfletet edhe për bregun e liçenit të Shkodrës apo ndërtesat pa leje në Velipoj.